Ekspozon përsëri Shqipërinë, ndjekësit kanë një kërkesë për babain e Dua Lipës. Familja e Dua Lipës po qëndron në Shqipëri si destinacion i rallës i pushtimeve të tyre, ku nuk kanë munguar as vizitat në pika turistike të vendit. Ka qenë babai i Duas, Dukagjin Lipa, ai i cili ka ndarë me ndjekësit në rrjetet sociale disa fotografi të realizuara në Parkun Kombëtar të Butrintit. Në fotot e publikuara i shfaqet pranë bashkëshortes Anesa Lipa, si dhe fëmijëve Rina dhe Gjin Lipa. Kalaja e Butrintit Shqipëri ka shkruar Dukagjinin në rrjetet sociale. Fotot janë pëlqyer dhe nga fancat e këngëtares, të cilët i kërkojnë Dukagjinit që herën tjetër të vizitojë Shqipërinë bashkë me Duan. Kjo e fundit ndodhet ende në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pranë partnerit të saj, ndërsa nuk i shoqëroi prindrit as kur ata ishin në pushime në Mal të Zi.